Verë, njëherë ju the tjerëve e kemi lënë në reality show, pastaj ju the Verës. Ne vetëm Verës Dari që s'kemi pas. Po të them realitetin. A ta flas unë tani? Po ta them realitetin dhe dalë shumë keq. A ta flas unë njëherë tani? Pse më ndërpret? Mirë. Pse më ndërpret? S'ka gjë, flit ti realitetin. Sa më shumë flit, vazhdoj edhe unë, nuk është problem. Pikërisht kjo është ajo arsye që s'du të jem me ty. Jo, pikërisht kjo. Kjo është arsyeja që s'du të jem me ty. Po, edhe kjo, vazhdo ti, vazhdo. Pikërisht kjo është arsyeja. Sepse ju jeni njerëz që t'jepni dorën e të merrni krahun. A ti, se ti çfarë bëre me mu që erdhe këtu? Që gënjeve mes Prime-it? Çfarë gënjeve? Çfarë bëre? Qetëso, të lutem. U ta paska marrë dorën apo ti e bëre mes Prime-it? Çfarë bëra dy ditët e para kur erdhe këtu? A fola me banor? Fare. Atë erdha të sulmova ty? Fare. Erdha ta rregullova krevatin. Erdha t'i bëra gjërat që ti bën në ajo kur je vetëm. A po kupton? E tri javë ku ke Unë ta paska keq përdor. Prandaj unë nuk jam me ty. Limi, Limi, gënjeshtër. Si ma përdor mua atë kur gënjen në mes Prime-it. Gënjeshtër. Te që jemi nda verës, verës nuk jemi nda, jemi nda shtator. Edhe u rikthim prap pas 4-5 ditësh. Edhe bëra nënshkrimin e kontratës tu, momenti kur jemi nda shtator. Edhe një herë po të them. Kjo është realiteti. Unë nuk jam prona jote dhe s'kam për qenë. Nuk jam, as unë nuk jam prona jona. Edhe nuk kem për qenë kurrë. Ulu, mos Edhe kjo është e vërteta, po mos hajde ti mua këtu të japësh gënjeshtra. Kaq ti them. Mos hajde këtu të më japësh gënjeshtra. Më mirë mos e hapje si tem, se sa të flasësh gënjeshtra. Okej. Dy ditët e Unë do zgjedh mos të t'jap asnjë lloj Jo, shpjegimi, sepse unë e shoh. Dy ditët e para, çfarë bëra Alba këtu? Çfarë bëra? Çfarë bëra dy ditët e para? Fola unë? Me.